Kryetari bashkisë e kamzës Gjelal Mziu është të rritur të premte në prokurorinë e tiranës, por nuk ka pranuar të japë shpjegime. Mziu akuzohet për shpërdorim dhe tyre dhe shkelit të barazis së pjesmarjes në tendera dhe ankande. Deklarimet i bëj vetëm në gjukat nësojt të këtë thënë Mziu, prokurorës të task force Antoneta Sevdari dhe oficerit të policisë gjysore Elidon Hysenaj. Mziu ka qëndruar për gati 30 minuta në prokurorinë e tiranës dhe shëgjëroj nga avokati i ti, Gjensi Gjokutaj. Mziu arrestua në 20 djetorin e vitet kaluar pas kalzimit të kompanisë ndërtimit Gjoka Konstruksion, e cila, edhepse ishte shpalur fituese e tenderit për ndërtimin e rrugës, Valia Slaknas, kontrata nuk është frimosur nga zyra juridike dhe i është dhe një kompanie tjetër për shkak të refuzimit nga drejtori Atlis Hoti dhe krye bashkijaku Gjemal Mziu. Masa e arestit me burg ju ndryshua nga gjukata apelit në 13 janar, e cila vendosi Qetimi prokuroristë të vionte në masën e detyrimit për paracitje nga anajmë zyut.